Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka njoftuar se ka pranuar ftesën personale nga udhëheqësi amerikan Donald Trump që të përfaqësojë vetë bordin e paqes si anëtare themeluese. Ky bord pritet të mbikëqyrë udhëheqjen e rripit të Gazës, pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndërmjetësuar një marrëveshje armpushimi mes Izraelit dhe Hamasit, grupit palestinez të shpallur nga terroriste nga Washingtoni dhe Bashkimi Evropian. Leadershipi i guximshëm nuk flet thjesht për paqe, ai e ndërton atë. Pikërisht këtë po bën presidenti Trump nëpërmjet kësaj iniciative historike, shkruan Osmani në Facebook teksa publikoi ftesën e dërguar nga presidenti amerikan Donald Trump. Presidentja e Kosovës tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë sjellë paqen në Kosovë dhe Kosova sot është aleate e palëkundur e saj për ta çuar paqen përpara. Në letrën e Trumpit thuhet se në 29 shtator të vitit 2025 ai njoftoi për planin gjithëpërfshirës për t'i dhënë fund konfliktit në Gaza përmes një plani 20 pikësh që shpejt u mbështet nga të gjithë liderët botëror. Aty përmendet edhe një rezolutë e Kombeve të Bashkuara që mbështet këtë plan. Trumpi thotë se pret që të punojë me Osmanin për shumë kohë në të ardhmen drejt arritjes së qëllimit për paqe të qëndrueshme botërore, mirëqenie dhe madhështi për të gjithë. Disa media ndërkombëtare, duke e thirrur në burime, kanë raportuar se Trumpi dëshiron që shtetet të paguajnë $1 miliard për të qenë anëtare të përhershme. Sipas CNN-it, ata që nuk paguajnë këtë shumë do të kenë një mandat 3 vjeçar. Këshilltari për media i Osmanit, Bekim Kupina, i ka thënë mediave se një pagesë e tillë nuk është kërkuar. Përveç Kosovës edhe Shqipëria ka pranuar ftesën e Trumpit. Ftesa të tilla kanë pranuar dhe udhëheqës së Izraelit, Turqisë, Emiratëve të Bashkuara Arabe, Egjiptit, Bahreinit, Kanadas, Argjentinës, Paraguajit, Azerbajxhanit dhe shtete të tjera. Trumpi ka ftuar po ashtu edhe Kinën dhe Rusinë, por jo të gjithë kanë pranuar të ftesën e Trumpit dhe janë zotuar për të qenë pjesë e bordit. Ftesa për pjesëmarrje është refuzuar nga Franca dhe Suedia. Ditë më parë u publikuan disa emra të tjerë që janë emëruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të qenë pjesë e këtij bordi. Mes emrave përfshihet sekretari amerikan i shtetit Marco Rubio, i dërguari i posaçëm i presidentit Trump Steve Witkoff dhe ish kryeministri britanik Tony Blair dhe dhëndri i Trumpit Jared Kushner. Trumpi është kryetari i bordit sipas një plani që Shtëpia e Bardhë e tij ka publikuar në tetor. Izraeli dhe grupi palestinez Hamas e miratuan planin e Trumpit që parashikon një organ teknokratik palestinez të mbikëqyrët nga bordi ndërkombëtar i cili do të mbikëqyrë qeverisjen e Gazës për një periudhë tranzitore. Shumë ekspertë dhe aktivistë të drejtave të njerëzit kanë thënë se mbikëqyrja nga Trumpi edhe një bordi që kontrollon qeverisjen e një territori të huaj ngjatë një strukture koloniale, ndërsa përfshirja e Blairit u kritikua vitin e kaluar për shkak të rolit të tij në luftën në Irak dhe historisë së imperializmit britanik në lindjen e mesme.